Mos e keni parë gjokët e tigrin, ka humb tigri. Zotëri, mos e keni parë gjokët e tigrin, ka humbur, ka ik nga kafazi, ka dalë. Mos e keni parë gjokët e tigrin, s'pe gjemë gjokët. Mos e keni parë gjokët e tigrin, nga ka humb tigri. Ka vdekin? Ku vdishën? Shkur erdhe në dje, ka vdekej. Zotëri, me zikëni pari që tigrin? Jo. Ku ka i këmë, dhe si ku hum? Ka hum për tigri? O, hum të më së proft kërë. Dini gjë ku mund të gjem tigrin? Nuk e di ku anë. Sta pret me një fare, si ku. Për si dole nga kafazi kjo, si ne kemi... Kur nuk e gjen, e gjen shteti, ku të gjegi të regjur? E di e di ramat. E di e di ramat, dhe? Shumë e vërtet kjo që thonë ju, se normalisht kur ndodh diçka, policia ose shteti, drejtësia, duhet shkoj ke njerëzit e afërm, ke miqt e shokut që t'interesohet, marrin pyetje. Po pse se marrin pyetje ti Ramën këtu? Ba mon, na ndihmoni se. Në Angli. Në Angli është? Fazi. Po ti je si puna ti, do ishte këtu Shqipëri apo? Kena pjanë abuzimet e Ramës këtu. A thua? Vëlla ve gjet. Ai fut sa mirë dhe fut gjerë. Si e ka për shoqënia? Do të mos e ke pa gjë, na ka humb tigri. Po që të bëjë, unë si jam i policistë. Mos bova kje ke pa me në vend këtje? Jo. Si ke pa fare, si të thot gjosi ftyrë këshu? Pa mui, pa se një fare. Si një vënd? Arben Ametaj? Si jemi, në kam një gjuhë, po këshu si ftyrë. Si ke pa një? Jo. Në përbot është pa? Në përbot të në Shqipëri zbova kje tjetë, e? Jo. Jemi kërkim të tigrit. A ka i nga kafazi. Dhe gjemë, e? Mano goca, jep një kontributë në tuaj të në shoqëri, na ka humbur tigri. E keni, dini gjë ku është? Ku mund të gjemë? Na ka humbur tigri. Zënë, ka humbur kjo tigri, dini gjë ku mund të gjemë? Ku e di nana, po gjindë të? Po e kërkojmë gjitha ne me gjithë botën. A e ka gjithë, a siguro? Siguro të ku të gjemë, se jemi në merakme. Ku s'po e kërkojmë barë botën, tigri, na ka humbur, madje... Drejtësia Shqiptare, Spaku, ka bërë kërkesë ndaj Mark Zuckerbergu, pronari të Facebookut, pasi tigri herë pasere bërë reagimet e ti në Facebook, përsa i përket situatave dhe sa herë përmendet emri ti këtu në Shqipëri, a i bërë reagimet, thotë, mos na çani trapi si shumë, se jam rehat, qefin tim.